që ka shpot, ka quaj për kuqar. Fabio, mirë se erdhe. Mirë se u gjetë. Ke ardhur në një ditë krejtë veçantë, jo vetëm për Lezhën, po për gjithë kombin. Në ditën e lindjes së herojt ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ti më the që nuk ke lindë në Lezhë, ke lindë në Itali, por ke ardhë në një moment që kombi sot përkullet kësaj dite, sepse është ndër ditët më të shënuara. Po tek Fabio, kjo ditë, si duket, si tingëllon, çfarë i tregon? Jam shumë i lumtur e krenar si gjem sot këtu, afër Skënderbeu. Unë, si ke thënë, kam lindë në Itali, por babi jem shqiptar, lezhian, kam lezhën në zemër, edhe se kam lindë në Itali, se unë dua lezhën, Shqiprinë, e dua babin tim. Faleminderit, Fabio, dhe të mirë ardhsh përsëri, sepse ne të presim.